Njësitë fluturuese të FASH panë aksionin e parë luftarak të tyre në vitin 1957. Pikërisht më 23 dhjetor të vitit 1957, një avion luftarak amerikan i tipit T-33 shkeli hapësirën ajrore shqiptare. Dy avionë të tipit MiG-15 u ngritën nga baza ajrore e Kuçovës, të pilotuar nga Anastas Ngjela dhe Mahmut Hysa. Avioni amerikan u rrethua dhe u detyrua të ulet në pistën e pambaruar të aeroportit të Rinasit. Avioni u sekuestrua dhe piloti amerikan u kap rob. Piloti amerikan u lirua më 11 janar 1958, ndërsa avioni u vendos në Muzeun e Kështjellës së Gjirokastrës, ku ndodhet aty edhe sot. Më 31 dhjetor të vitit 1957, vetëm disa ditë më vonë nga ky incident, një avion tjetër i huaj shkeli hapësirën ajrore shqiptare. Ky ishte një avion transporti i tipit DC-7 i Independent Air Travel që po fluturonte nga Gjermania drejt Singaporit. Dy avion të tipit MiG-15 u lështuan për ta kapur. Transportuesi u rrethua dhe u detyrua të ulej në aeroportin e Kuçovës. Të pesë pilotët dhe avioni civil u liruan më pas, më 4 janar të vitit 1958, mbasi u vendos që ishte vetëm një gabim navigacioni. Më 31 dhjetor 1958, një avion tjetër i huaj u kap nga avionët reaktiv të bazës së Kuçovës. Ky ishte një C-54D Sky Master që përdorej nga CIA për të transportuar armë në Indonezi. Avioni u detyrua të ulej në bazën e Kuçovës dhe më pas pilotët dhe avioni u liruan për t'u kthyer në Angli. Një fitore e rëndësishme kjo e forcave shqiptare të armatosura. Në vitin 1967, më 21 korrik, një incident i rëndë ndodhi mbi hapësirën ajrore shqiptare. Një avion jugosllav i tipit F-84 Thunderjet, i armatosur me raketa të padrejtuara dhe bomba, shkeli hapësirën ajrore të Shqipërisë në afërsi të Dibrës, duke fluturuar në drejtim të Peshkopi Martanesh Tiranë. Avioni jugosllav me numër regjistrimi 11 ishte i dislokuar në aerodromin ushtarak të Zemunit, rreth 15-20 km në veri perëndim të Beogradit. Avioni pilotohej nga Bojdar Vojević dhe detyra e tij ishte të fluturonte për në aerodromin ushtarak të Kumanovës, Maqedoni, ku do të merrte pjesë në stërvitje. Shërbimet e radarit nuk arritën ta diktonin shkeljen e hapësirës ajrore të Shqipërisë, për shkak se avioni jugosllav fluturonte ulët, duke ndjekur relievin. Avioni u diktua vetëm kur ai iu afrua bazës së forcave ajrore në Rinas. Pilot të gatshëm ishin Koço Biku dhe Roland Sofroni. Tre avionë reaktiv të tipit MiG-19 të komanduar nga pilotët Koço Biku, Mahmut Hysa dhe Gazdar Veipi, u ngritën nga baza ajrore e Rinasit për të interceptuar avionin jugosllav. Avioni jugosllav u rrethua dhe u detyrua të ulej në aerodromin e Rinasit. Mbas uljes, piloti jugosllav deklaroi se ai kishte humbur orientimin gjatë fluturimit. Avioni dhe piloti u kthyen në Jugosllavi mbas një marrëveshje mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë. Disa incidente dhe operacione luftarake të tjera u kryen mbi Shqipëri në vitet 60-70, për të cilët nuk dihet shumë. Në vitet 60, dy avionë të forcave ajrore italiane të tipit F-84 Thunderjet u ulën në bazën ajrore të Rinasit në rrethana të panjohura. Sipas një versioni tjetër, flitet vetëm për një F-84 italian që u ul në Rinas. Në vitet 70, një avion i vogël civil grek u kap mbi Vlorë nga një MiG-15. Ai u detyrua të ulej në pistën ajrore të Vlorës, ku piloti, një shtetas grek, u arrestua. Gjithashtu, në fund të viteve 70, një avion shqiptar i tipit MiG-21 F-13 gabimisht shkeli hapësirën ajrore jugosllave gjatë një stërvitje. Avioni shqiptar i pilotuar nga Luto Sadikaj u kap nga dy avionë jugosllav të tipit MiG-21. Avioni shqiptar u rrethua dhe u detyrua të ulej në aerodromin e Kosovës, por piloti shqiptar, në momentin kur avioni bëri kontakt me pistën e aerodromit, e futi në fosfazh avionin dhe u ngrit përsëri, duke lënë prapa dy avionët jugosllavë tashmë kishin hapur parashutën e frenimit. Luto Sadikaj iu drejtua Shqipërisë me shpejtësi të madhe dhe u kthye në atdhe. Forcat Ajrore Shqiptare u krijuan zyrtarisht më 24 prill të vitit të largët 1951. Forcat Ajrore Shqiptare janë një nga tre armët e Forcave të Armatosura Shqiptare. Forcat Ajrore përbëhen nga Komanda dhe Shtabi i Forcave Ajrore, Baza Ajrore në Farkë, Baza Ajrore në Kuçovë, Qendra e Vëzhgimit Ajror, Shërbimi Meteorologjik Ushtarak dhe Kompania e Mbështetjes së FA. Shteti shqiptar bëri përpjekje të shumta për krijimin e armës së aviacionit luftarak, por për arsye politike, një gjë e tillë nuk u arrit deri mbas Luftës së Dytë Botërore. Në vitin 1945, një grup ish-partizanësh filloi përgatitjet për pilotë luftarakë në Shkollën e Aviacionit Jugosllav. Ky grup përbëhej nga Niko Hoxha, Edip Ohri, Fahri Bubusi, Pertef Myftari, Ibish Vokshi, Zyhdi Rada, Sazan Xhelo, Irakli Glazhdani, Masar Rada e të tjerë. Pas prishjes së marrëveshjeve mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë, grupi e vazhdoi përgatitjen në Bashkimin Sovjetik. Forcat Ajrore Shqiptare u krijuan zyrtarisht më 24 prill 1951. Avionët e parë ishin avionët sovjetikë të prodhuar mbas Luftës së Dytë Botërore, YAK 18, dhe fillimisht u dislokuan në Laprakë, në periferi të kryeqytetit të Shqipërisë, Tiranë. Pak vite më vonë, Forcat Ajrore Shqiptare do të pajiseshin edhe me avionë luftarakë reaktivë, skuadrilja e parë me avion luftarak MiG 15 bis, kodi i NATO-s Fagot, e titulluar Peza, u krijua në vitin 1955. Kjo skuadrilje u dislokua në aeroportin e Kuçovës. Në vitet e mëvonshme, në kuadrin e ndihmës ushtarake nga Bashkimi Sovjetik, Forcat Ajrore Shqiptare do të pajisen edhe me avionë luftarakë të tipit MiG 17, kodi i NATO-s Fresco, dhe MiG 19, kodi i NATO-s Farmer, dhe në fillim të viteve 70 edhe me avionët luftarakë MiG 21 të prodhimit kinez. Avionët luftarakë që erdhën nga Kina kishin marka prodhimi të ndryshme nga ato sovjetikë, por në Forcat Ajrore Shqiptare ata u njohën gjithmonë me markën sovjetike të prodhimit. Në qershor të vitit 1957, u krijua regjimenti i parë transportues i pajisur me helikopter Mi 1 tre copë, helikopterë të rinj Mi 4 tre copë, si edhe disa avionë me helikë Jak 18 dhe PO 2. Në fillim të vitit 1967, ky regjiment u zgjerua në kapacitet me ardhjen e 30 helikopterëve MiG 4. Në vitin 1962, u krijua regjimenti i Rinasit me avion luftarak MiG 17 dhe avion MiG 19. Avionët luftarak MiG 19 ishin shtylla e kësaj force për shkak të numrit të tyre të madh, mbi 70 avion, po në të njëjtin aeroport u dislokuan për një kohë të shkurtër avionët luftarak të sapoardhur nga Kina, avionët luftarak të tipit F-7A Fishbed C, të cilët ishin version kinez i avionët luftarak sovjetik MiG 21 F 13, modeli i parë i prodhuar në masë, por pas pak kohësh këto avionë 12 në numër u transferuar në bazën ajrore më të re të Forcave Ajrore Shqiptare, ajo e Gjadrit. Ndryshe e njohur edhe si Lezha Zadrima, avionët F-7A, MiG 21 F 13 u grupuan në një skuadrilje, gjithashtu baza ajrore e Gjadrit kishte edhe dy skuadrilje me avion F-6C, MiG 19 dhe një skuadrilje me avion F-5, MiG 17, si edhe disa avionë mësimorë MiG 15 UTI. Dy vendësh, baza ajrore e Gjadrit dallohej nga dy bazat e tjera nga një tunel i nëndheshëm i ndërtuar nën malin e Gjadrit. Edhe pse kishte lagështi, ky tunel përbënte një mbrojtje ideale kundër sulmeve ajrore armike në periudhën 1950-1975. Forcat Ajrore Shqiptare ishin një nga forcat ajrore më moderne në rajon, por edhe në botë, si për sa i përket pajisjeve logjistike, ashtu edhe përgatitjes së lartë të kuadrit që ajo dispononte. Pilotët shqiptarë dalloheshin nga pilotët e tjerë në shkollat e huaja të përgatitjes së pilotëve luftarakë, si ato të Jugosllavisë, Bashkimit Sovjetik dhe Kinës, për aftësitë e larta profesionale që tregonin. Nuk do të ishte një koment aspak fryrës nëse do të thuhej që ishin forcat ajrore shqiptare që e pajisën Kinën me teknologji radari. Në vitin 1962, Bashkimi Sovjetik furnizoi forcat ajrore shqiptare me 12 avionë luftarakë MiG 19 PM, kodi i NATO-s Farmer E, të pajisur me radar. Pas prishjes së marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, Shqipëria u miqësua me Kinën. Qeveria kineze i bëri një propozim qeverisë shqiptare që të shkëmbenin avionët luftarakë MiG 19 PM me një numër më të madh MiG 19 S të prodhimit kinez. Ky propozim u pranua nga qeveria shqiptare dhe të 12 MiG 19 PM u shkëmbyen me avionë më pak të sofistikuar të variantit MiG 19 S. Këta avionë nuk ishin të pajisur me radar dhe mund të fluturonin vetëm ditën në kushte optimale atmosferike. Po në vitin 1962, Akademia e Aviacionit u krijua në Vlorë, akademia e cila kishte statusin e shkollës së lartë. Kjo akademi kishte në dispozicionin e saj avion mësimor për stërvitje, bazë CJ 6, avion luftarak reaktiv MiG 15 bis dhe avion mësimor dyvendësh MiG 15 UTL.